procesi i votimit ka përfunduar në orën 19. Nga raportimet që kemi pranuar gjatë ditës, nga komunat ku është zhvilluar procesi zgjedhor, vlerësojmë se votimi është zhvilluar në mënyrë të qetë dhe deri në përmbylljen e vend votimeve nuk janë raportuar raste apo ngjarje që do të mund të vinin në dyshim besueshmërinë, integritetin apo ecurinë e përgjithshme të procesit zgjedhor. Duke u mbështetur në të dhënat preliminare që kemi pranuar nga rreth 99% të vend votimeve, numri i qytetarëve me të drejtë vote që kanë votuar deri në orën 19 është 429.736 votues apo 32.64%, nga 1.316.672 votues. Deri në të njëjtën kohë, në raundin e parë, në këto 18 komuna, kishin votuar 38.91% apo 512.160 votues nga 1.316.129 votues. Aktualisht në vend votime është duke u bërë numërimi i flet votimeve dhe në disa prej tyre veç ka përfunduar procesi, andaj në platformën e KQZ-s tani do të fillojë publikimi i rezultateve preliminare. Numërimi është një hap kyç që përmbyll në përmbylljen e ditës së zgjedhjeve dhe zhvillohet sipas procedurave të përcaktuara me ligj dhe rregullore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Unë besoj që shumë shpejt një afat nuk po mund me dhe, por besoj që brenda orës do të dalim me një konferencë të re ku do t'i publikojmë rezultatet preliminare. Brenda orës mos